Është në formë gjeli, Antoneta, ka një strukturë të butë. Shiko? Po. Por neve këtë lloj scrubi do ta miksojmë me scrubin me mikrogranula. E përzim bashkë, se zakonisht këto për lëkura specifike miksohen. Ndërkohë, në qoftë se do të kishte një lëkurë, le të themi shumë të thatë, pa akne, do përdori vetëm njëra. Vetëm njëra. Në rastin tonë, tipologjia e lëkurës së modeles? Po, në rast se do kishim një tipologji lëkure shumë të yndyrshme, do përdornim vetëm këtë që është me mikro. Më falni. Po. Jemi duke, doktoresha është pedagoga është duke bërë aplikimin e scrubit. Siç tha, pjesa e lëvizjes është e rrumbullakët, në mënyrë që të bëhet aplikimi sa më i saktë dhe të japi efektin, dhe që të largohet çdo lëkurë e papastër, çdo lëkurë e mbetur. Sa zgjat ky si proces? Ky zgjat 2 deri në 5 minuta. Mimoza është duke bërë aplikimin. Në qoftë se të duhet diçka mund të ndihmoj, pavarësisht se në këto situata duhen vetëm duart e ekspertes së fushës.